Bismillahirrahmanirrahim, të nderuar vëllezër dhe motra, jemi në 10 ditët dhe 10 netët e fundit të muajt të bekuar të Ramazanit. Këto 10 net konsiderohen si netët më të çmuara dhe më të vlefshme të këti muajt të bekuar. Kjo pjesë e Ramazanit është ajka dhe esenca e ti. Profeti ynë alaihi salam në netët e këti 10 ditë përkushtohej në maksimumin e ti në kërkimin e natës së madhe të kadrit, e cila është natë e bekuar dhe natë e dalluar në mesin e gjitha netëve të tjera të vitit. Allahu i madhëruar e ka konsideruar se ajo është më e mirë se sa 1000 muaj. Profeti alaihi salam thoshte ai cili falet në natën e kadrit, duke besuar në Allahun dhe duke shpresuar në shpërblimin e tij, i falen të gjitha mëkatet e kaluara. Vlerën më të madhe muaj Ramazanit e merr pikrisht nga kjo natë e madhe dhe e bekuar. Profeti ton alaihi salam ju shfaq në ëndër data eksakte e kësaj nate të bekuar, por për shkak të një debati të ashpër që po zhvillohej midis dy besimtarve në ambientet e xhamisë, Allahu i madhëruar e privoi këtë umet nga mirësia e specifikimit të kësaj nate, duke ja larguar profetit ton alayhis salam datën e saj nga kujtesa dhe memoria e tij. Kjo dëshmon qartë se debatet dhe grindjet, sidomos në ambientet e xhamisë që zhvillohen midis besimtarve, janë një privim i madh për ta nga mirësitë dhe begatitë e Allahut të madhëruar. Duhet respektojmë simbolet e fesë tonë islame, të respektohet profeti alaihi salam, të respektohet xhamia që është shtëpia e Allahut të madhëruar, të respektohen besimtarët. Besimtarët janë të shenjtë ndaj njëri tjetrit. E dhilletin alel mu'minin, e izzetin alel kafirin. Besimtarët duhet të jenë të përulur, të thjesht, modest ndaj njëri tjetrit. Jo të debatojnë, të grinden, të shahen, të fyhen dhe të ofendohen. Bishr el-Hafi, i cili ka qenë nga dietarët e mëdhej dhe njerëzit e ndershëm dhe të devotshëm, në rininë e tij thuhet që ai ishte njëri me huqe dhe me vese, pinte dhe lozte bigjoz. Një ditë teksa po kthehej nga një tubim ku kishte pirë dhe ishte në efektin e pijes, ai shikon një copë letër në baltë dhe pasi e merr dhe shikon, vërejnë që aty ishte emri i Allahut. I emocionuar dhe i mallëngjyer, e puth atë dhe vendos në baltë dhe thot, emri i Zotit tim është hedhur në baltë. Me një herë shkon në shtëpi dhe merr sa të holla dhe shkon në një parfumeri dhe aty blen një parfum të këndshëm dhe parfumos copën e letrës, e puth dhe vendos në një vend të dalluar në shtëpinë e tij. Atë natë ai dëgjon një zë në gjumë që i thot, o bishë, të jebë të ismi le u të jiben në isme ke fit dunja u lë akhira. O bishë, ti e pasrove emrin tim, unë do të pasrove emrin tënë në këtë botë dhe botën tjetër. Respektit të ndëruar vëllezër dhe motra ndaj simboleve të Allahut është gjë e madhe. A i cili respekton simbolet e Allahut, respekton Kuranin, respekton profetin, respekton muajin Ramazanit, respekton besimtarët, Allahu i madhëruar do t'a respektoj, do t'a lartësoj, nderoj atë në këtë botë dhe në botën tjetër. Allahu na e mundsoft që këto ditë dhe net të çmuara dhe të vyra që kanë mbetur, të shfrytëzojmë dhe të përfitojmë sa më shumë nga mirësitë dhe begatitë e Allahut. Wa akhiru da'wani alhamdulillahi rabbil alamin.